Unë qëm një kolë gjithë nëci, linur e banos në fshatin Goja Animal Rethi Puk, njësia administrative Gjegjan. Datë linja ima është 1951. Kemi pas një harmoni me gruan shumë të mahe, Edhe aty, unë merdi, ajo, humja totale për aty se. Unë atë e kam damtuar vetë me durët e mija, me pa hirë, ne unë kam pasmajt vazhdimisht 2-3 lopë. Edhe të vici lopës ose çdo bakti që del nga stalla, ai nuk ka pa dritë dhe është vështirë për ta futë marrë. Ne u mundum me izolua, me futë në stallën ku na doli, bashkë me gruën. Ai ishte shumë i vështirë, unë me pa hirë për të cilu vicin për të ndalua, e kam godit gruën me një mjetë presë dhe i a shkaktu vdekje e me një hershme. Jam dënuar me 8 vite burg, me sillet mirë, me ligjet e shtetit, kam përfituar rreth 2 vjetë, kam dalë me 6 vjetë, e pak muaj jam liruar. Po fëmijën nuk kam, më thënë nuk patëm lind asnjëherë. Jetoj vetëm. Pasioni im është pak blegtori, pak bujësi. Një zonjë që të jetojë me mua do të ketë një respekt madh për mua, një respekt reciprok. Një zonjë që të jetojë me mua do të ndjehej si familjen e vet. Si djalë, si babë, si vëlla, si motër. Të njëjtat kushte do të ketë te mua. Thank you.